Efi flet nëse do të vjoj të suportoj ende Luiz Ejllin, meqense sot ai ka nxjerr këngën e tij të re. Sigurisht që e ka bërë, madje edhe në storit e saj të vazhdueshme duke vërtetuar këtë gjë, madje thot se Luizi është këngëtari më i mirë, vazhdon të mbetet miku i saj më i mirë, kështu që mund të themi gjithashtu se Efi vazhdon të mbështes fort Luizin në projektet e tij muzikore, duke mos e ndërprerë në Big Brother VIP Albania pëlqimin dhe mbështetjen që ajo kishte për atë si mik dhe shok.